U rikthyem në studion, ndërkaq tani është koha për intervistën e parë për ditën e sotme, ku si çdo të martë të ftuar në studio kemi mjekët, doktorët të fushave të ndryshme nga Spitali Amerikan dhe që kësaj here do ta kemi të ftuar doktoreshën Nazmie Martinaj, e cila është interniste dhe reumatologe dhe që do të na bëj prezantimin e pak ose reumatologjike. Mirëmëngjes doktoresh dhe mirë se na erdhe. Mirëmëngjes, mirë se ju gjetëm. Atëherë të flasim pak se çfarë përmban pakoja reumatologjike. Po, e si çdo vit më herë më pashëm, në më thënë si çdo vitit të tjera, edhe në këtë vit është ripërsëritur promovimi i pakës reumatologjike. Okay. Pako reumatologjike përmban më së pari një konsultë reumatologut, pastaj një CRP, eritrosedimentin, urikemi apo acidin urik në gjak, kalcemi, anti-CCP, vitamina D edhe faktorin reumatoid. Ok, pse do më thonë të gjitha këto hynë në një pako që po besoj që i duhet çdo pacienti cili dëshiron të kontrollohet edhe që është vetëm me një çmim 55 euro, por pse punohet, po besoj duhet ta dinë edhe të gjithë publiku cilët janë të interesuar, pse punohet me pako reumatologjike? Po, për qëllim se disa këta asëmu, analiza, atëherë na duen për të diferencuar, apo më mirë të theme për të diagnostifikuar së mundjet autoimune, edhe është për shkakun këtu anti-CCP-ja, edhe faktore reumatoid, pastaj prej këtyve analizave ka edhe analiza të tjera që për shkakun mund të diferencojmë së mundjen autoimune prej së mundjeve të degenerative apo prej artriteve urike, siç është për shkakun është kërkuar acidi urik në gjak. Do me thënë, përmes këtyre pak analizave, ne mund të mjeku reumatolog me përvoj, mund të kupton se pacienti a është sëmundja, apo shkon ka sëmundja autoimune, a ka sëmundje degenerative, apo ka artritet e tjera. Edhe përmes këtyre analizave, pastaj mund të diagnostifikojmë. Ok, i përmende këto smundje, apo janë smundje tjera cilat smundje sakt diagnostifikohen për mes këtyre analizat? Po, atë smundje thash bazë, si për shumë, artrit reumatoid, si diagnostifikohet për mes anti-CCP-s dhe një faktor si reumatoid. Në asa të shofim një faktor kështu RF të rritur, atëherë me njerë e dim që sëmundja përshkon ka ndonjë sëmundje autoimune, ose për shembull, edhe nëse edhe anti-CCP-ja edhe faktori reumatoid i lartë, me njerë e dim që është artrit reumatoid, apo tjetër, acidi urik i lartë në gjak, me njerë nga të regon ka artriti urik. Po, sedimit e CRP-ja e lartë të regon që këtë janë faktor që këto analiza, që të regojnë se kemi ndonjë gjendje të inflamacionit në trup. Pastaj, vitamina D. Vitamina D është shumë e rëndësishme kur për shembull është e ulët, atëherë ajo tregon që kemi diçka një ulje të demineralizimit të kockës. Për bashkë me kalciumin, në qoftë se për shembull është i ulët, atëherë kërkojmë kalciumi i ullët në gjak edhe kjo vitamina D e ullët, atër mendojmë që mos është përshamu ndo një loj asë osteoporoze apo ndo një sëmundit tjetër. Do menda me këto pak analiza në orientohemi në qëfar loj artritet kemi të bëjmë. Mirë, të nga të regoni edhe si mundën për të gjithat atë pacient të interesuar të caktojnë termine saj përket kësaj pakoje reumatologjike? Po, në spitalin tonë, në spitalin ase kështu Amerikan, spitali ka numra kontaktues, ku pacientet asë i përbes numrave kontaktues mund të thrasin në spital dhe pastaj të bëjnë kështu terminet adekuate edhe në kohët e atyve që jenë kanë më të përshtatshme për të vizituar të mjeku reumatologë. Atëherë, doktoresh, që fa në mbi tjetër të nga të regoni përveç kësaj pakoje, cila po besoj që
gjithë duhemi të kujdesemi për shëndetin tonë, dhe si do në fillim, si do, sa do që shohim, do një shqetësim, apo diçka nuk është në rregull me trupin tonë që është nevojshme. Është si postulat apo si moto, që më mirë është sëmundja të parandalohet se sa të mjekohet. Edhe përmes këtyre pakove ne kemi kështu bërë, që pacientit posta të ketë ndonjë simptom apo ndonjë kështu dhimbje të vogël, edhe ashtu të paraqitet te mjeku reumatolog, edhe parandalimi është shumë më i mirë se sa mjekimi. Edhe ndonjë këshill, diçka për fund apo na mbet diçka tjetër të na flisë? Të parandalojmë sëmundjet, pastaj edhe më tepër një konsultë një herë në vit, varëm të pak të ndyrë në vit te mjeku reumatolog. Okay. Sa i përket këtyre artriteve të reumës. Faleminderit shumë, doktoresh. Faleminderit edhe për juve, kënaqësi të jam në emisionin tuaj. Atëherë ishim kështu së bashku me doktoreshën Azmie Martinaj, e cila na tregoi më shumë rreth pakos reumatologjike, edhe që duke ditur se sa i rëndësishëm është pjesa e shëndetit për çdo njeri, pse jo të mos shkoni në spitalin amerikan, edhe të bëni një vizitë, një konsultë, edhe është kjo pakoja e cila kushton vetëm 55 euro, edhe të shihni se, apo të informojni se çfarë është shqetësimi apo infektimi keni në organizmin tuaj, duke ditur se edhe përmes këtyre analizave, siç tregoi doktoresha, që mund të diagnostifikohen edhe shumë sëmundje të tjera.